Tung tung nana, shumë shpesh më pyesni përmes shujta se çfarë han dielli e sot po ju marr me vete. Sot kemi përgatit banane, keksa të blum edhe pak qumsht. Bananën e kemi prej në copa të vogla, normalisht edhe të holla për shkak se I kemi shtyp me piron edhe kjo është mënyra më e lehtë me I shtyp. I kemi bashku me keksat. Dhe për më fitu një përbërje pak më të hollë, I kemi shtu edhe pak qumsht. I kemi shtyp me piron derisa përbërja është bërë pak më e hollë. Dhe rezultati është ky. Normalisht që dielli e ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë.